vite para se të shpallin non grata, Erjon Velia shkruante se do ta shpallim non grata. E keni në të gjitha media të publikuar. Atëherë çfarë do thot? Se ky Job Vens bashkëpunonte me ekipin McGonigal, rregullonin letra dhe mashtronin autoritetet dhe veprojnë në këtë mënyrë. Pra, e komisioni hetimor parlamentar është jetik për të zbarë të gjitha aspektet e kësaj afere më mafioze në historinë e vendit. Zoti Berisha, do i lëmë me ndihmën e Tiranës si do të jetë ajo lidhja me shënën e Shqipërisë? Se çfarë thot ai nuk ka rëndësi për mua, për unë ka rëndësi. Tu them ju këtu se atë që është Edi Rama ka bërë ndaj Shteteve të Bashkuara të Amerikës mund ta bënte vetëm Lukashenko ose Putini. As Vučići nuk, edhe Vučići do ndruhet apo. Do ndruhet, nuk ishte frikta. Zoti Berisha, a do ta njihni vendimin e gjykatës së tij? Urdo. Seansa ishte e qetë, shumë e drejtë, sepse qetësia synonte t'u ipin mundësi qytetarëve shqiptar të merrnin sa më shumë vesh nga e vërteta për një nga aferat në mafioze, në të rrezikshme, në antishqiptare që ka ndodhur më njëherë. Kjo është shumë e vërtetë. Zoti Berisha, se u kam pyetur 3 herë dhe nuk kam marrë një përgjigje. Ditën e nesërme, a do e njihni vendimin e apelit të gjykatës? Tani ajo protesta nesër protesta s'ka lidhje fare me vendimin e gjykatës. Nuk ka asnjë lidhje. Ju a do e njihni? Të lutem, nuk ka asnjë lidhje. Unë nuk mund të në asnjë mënyrë nuk mund të paraqitoj një vendim i cili nuk ekziston as edhe një bazë e vetme ligjore për të shpallur palë atë që s'është palë. Unë kam besim. Mirë atër, miru pafshim.